δεν δυσαφιά, σέψε ο Μπέτσα, δεν να παραφόρσει την ίδια αγγελίμη, για βέτε μας είναι ομπλυγίμη και το δέμι και τα βόξα, είναι δετύρι και ουβίεται το παρά ο Ιούγιο και σου από το ζώδιο. Λου αγαμπάρ ομπλυγί μαγελίμη και το δέμι και τα βόξα. Όρθο δε, ο Ιουνιέρς, ο Ιουβίνι μου αγιβεκούα, με τσίλον τώρα πινάτ, σαν πρινιμή, κούσε αρέν, δε αγγελόι. Τάνι, për të gjithë njerëzit që gjëse besimtarët nuk e vënë në diskutim problemin e agjërimit, për arsye se është obligim nga Zoti. Por, detyra jonë e besimtarëve për dhe në njerëve është që ta sqarojmë edhe në thellë këtë problem. Pra përveç përfitimeve shpirtërore të devotshmërisë, të sinqeritetit, të cilëtërsisë, të sakrificës, të durimit, agjërimi është një nga mjetet më të mira kurative për të ruajtur shëndetin, për të parandaluar sëmundjet dhe për të ndihmuar në kurimin e tyre. Në shekuj janë bërë studime dhe vazhdojnë të bëhen, por sidomos tani, kur shoqëria njerëzore ndodhet përballë problemeve të tjera të sëmundshmërisë tani. Sot brezi i ri për shkak të rrezikohet nga problemet më shumë psikologjike, afektive, shpirtërore, themi ne, për arsye se jeta e civilizuar moderne, e vë përballë një stresi më të madh, një informacioni më të gjerë. Celulari tani ku përdoret nga fëmijët që 3 vjeç. Por cila është detyra e një nëne që fëmijën të mos e lejojë të jetë kaq ekspozuar te celulari që tani, për arsye jo vetëm të dëmit, të rrezatimit, por dhe të informacionit të tepër çmer. Një nga lutjet e profetit tonë të nderuar ka qenë o Zot më mbron nga dia e padobishme. Fëmijët që të vegjël tani ndodhen përballë këtij risku. Me kalimin e viteve brezi tjetër që unë shikoj këtu dhe i falenderoj këta për pjesëmarrjen, sepse ky është brezi që ndodhet më i ekspozuar në rreziku, ky është ekspozuar qoftë nga mjetet e shpejta të informacionit, qoftë nga mëyra jetesës, qoftë nga fenomenet e adiksionit që quhen duhami, alkoli, droga, mënyra organizimi targetimit në orët e vona të natës, të gjitha këto e dëmtojnë shëndetit. Dhe kur në moshën më të bukur të jetës tyre, kur ata duhet të agizojnë rinin e tyre, por së mund të agizoj rinin e ti, një i ri cili ka dhe gjithë natën në disco, apo në ato lërat e fatit, rënda këtu detyra e prindërve, dhe sidomos e besimtarëve muslimanë, është që atë dhurat që ka bërë Zoti atyre, që të falim namazë, të agjerojmë, të atë transmitojmë me butësi, me durim, me kujdes, edhe fëmijëve të tyre. Do të vazhdoj bisedën në atë këta dhe oxha i nderuar që Zoti lartë madhëruar, atyre që agjerojmë, i shpërblen me dy mirësit mëdha. Mirësia e kësaj bote është shëndetit. Agjëroni që t'jeni të shëndet, që thotë në Dërguar i Zotë. Dhe mirësia e botës tjetër, thotë është gjeneti. Tani po të marim të pare, nëse njëri u nuk ka shëndeti, apo fëmija nënë, apo nëna fëmijën, si kur t'ja fali një të lushën ku jemi sot ne, i hynë që, ndjen gjëtë një prind që ka fëmijën të sëmurë, apo një fëmijë që ka prindin të sëmurë. Nga gjitha anët, për atë humbet çdo lezet, çdo kënaqësi kësaj bote. Agjërimi, Zoti e premton që me agjërimin e garanton shëndetin. Por, aqë të përpasaj mirësia madhe që është gjenetin, që Zoti thotë atje do tjetë mira, që asyri si ka parë, zbërë si ka dyurë. Për këto dy gjëra, a nuk ja vlenë të sakrifikosh? Dhe, pikërisht, nisur nga kjo, Zoti thotë që ju a kam bërë obligim ju besimtarë. Por, në vetë vete, përveç se është, një dëtyrë obligim për bërë dhe një sakrificë, për të fituar shpërbimet që jetë Zotit. Sepse, qa i privojë? I privojë të ushimin. Kënaqësia e parë që një njëri u, fëmija i vogël, kur lirë, qanë. Me marjen e gjirit nga nëna, a i pushonë së qarë, flegjon, pra është i kënaqën. Kjo kënaqësi tani ngelet bazë e jetës. Sepse, duke kërkuar ushimin, kjo bëhet bazë e jetës, por dhe stimul që a i punojnë.
për të siguruar ushqimin, nëpërmjet kujt? Dhe se ka dhënë shumë këtë atribut, këtë aftësi trurit apo mençurisë. Jo, e ka dhënë kënaqësi të brendshme të njeriu. Njeriu punon, lodhet, ka uri, ushqehet, është i kënaqur. Me kënaqësi pasaj është i gëzuar dhe gjithë mirat tjera që vijnë pas kësaj. Dhe me gjitha shëndetit. Tani, po çfarë ndodh gjatë agjerimit që garanton rrujtjen e shëndetit? Sepse agjerimi ndahet në disa, ka agjerim të plot, ka agjerim të pjesëm, ka agjerim fetar, ka agjerim mjekësor. Vetë se mundja gjen e parë që prek është prishja oleksit. Ky është një mjek mbrojtës që Zoti e ruan njeriu deri në fatin e caktuar për ta mbrojtë nga ushqimi i tepërt, nga toksinat që merr në ushqim. Sot në kushtet e përdorimit të ushqimeve të homogenizuar, në kushtet e përdorimit të rrezatimeve radioaktive, qoftë ujë, qoftë bimë, të gjitha janë të nuk kanë ato efekte biologjike si vitën parë. Sa fritet që një mollë e vitit 1950 është sa për 25 mollë tani për vlerën ushqimore, po kjo për gjitha produktet. Dhe ne të rriturit dhe shikojmë se çfarë shije kishin ushqime kohën parë dhe tani. Por jeta ka zhvillimet e veta dhe nuk pyet njerëzit. Njerëzit kanë për detyrë të marrin masa për të rujt në faktorët e dëmshëm të që të bëjnë shëndetit. I pari që përfiton nga agjerimi është sistemi imunitar. Sistemi imunitar i trupit njeriu ose trupi ka aftësi që në përjetë një sistemi të veçanë që ka që qohë sistemi imunitar, ta mbrojë vetë vetën nga faktorët e dëmshëm, të ambientit jashtëm, qofshin këto lëndët të huaja toksike, qofshin mikroorganizma, mikrobet, viruset, mykra, pra qofshin nga lëndët toksike helmuse, qofshin dhe nga mikroorganizma. Në gjithë në kohë dhe nga faktorët të dëmshëm që kryojnë në trupin e njeriu, se që janë qelizat kanceroze. Pra këto janë tre funksionet kryesore që kryojnë së ky sistem imunitar, i cili vetë është sistem jo specifik, i themin edhe specifik. Jo specifik kush është, në rrasë dikush të tonë të godasë, të i vetë dorën për të mbrojtë. Në rrasë se mikrobët të të mbrojtë në antë pështymës, i vretë trupin. Apo me gjithë lëndën. Nërsa, ato që ka njërë gjakë, është një sistem tjetër qarkullus, që janë limfocitet, leukocitet. Të para që përfitojnë nga agjerim, dhe si mbas shkenstarëve gjerman, që në ditën e tre, fillon në ripërtritja e sistemit imunitar. Dhe që bazë dhe e kjo, në vitin 2016, me gjithë se ishte folur që në vitin 1962, një shkencetar i japonez, zbuloi dhe formuloi teorinë e autofagjisit të njëve, kur vetë trupi bën vetë pastrimin e ti nga pjesët e dëmshme dhe nga pjesët që ka dalë nga qelizat kanë jetë të caktuar. Për shembull, eritrocitet e njeriu jetojnë 120 ditë. Në krye të 120 ditëve, vetë eritrociti shkatron vetë vetën për t'ja lënë vendin një eritrociti të ri, apo qelizat e rkurës të trupit. Me gjithë këta, ky quhet fenomeni i apoptozës i tepërt. Me këtë mbrohet shëndeti dhe jeta deri në afatin e përcaktuar. Përveç këtij fenomeni, në trupin e njeriut ndodh dhe vetë pastrimi, thamë. Pavarësisht se qelizave nuk ka ardhur afati i regjistruar në kodin genetik, sepse që ta dini ju ka dy vdekje. Një është vdekja qelizore që zhvillohet në trupin e njeriut, pavarësisht se si fjalërojmë kjo, por ja që ekziston, ne jemi ulur të gjithë këtu dhe në trupin ton ka qeliza që ikin dhe qeliza të reja formohen. Ashtu se çka qeliza të cilat nga puna, nga vështirësi, janë dëmtuar, janë plagosur, janë të vjetruara dhe bëjnë barë tani për trupin e njeriut. Këto pjesë të vetë qelizës i vetë pastron trupin, në anë të autofagisë. Pra autofagia, ashtu si përmend për një shkencëtar i madh i neuroshkencës, shefi i laboratorit të një instituti të madh që studion plakje dhe jetëgjatësi, thotë që ashtu si dikush blen një makinë të re, ajo punon mirë me të në fillim. Sa njëri u bie, sa thotë shoferi kur e goditet makina, si kur ka godit trupin. Po vjen një moment që makinë vjetërohet, atëre ka duru, o të anëzirish jashtë përdurimit, dhe të desh një të re, ose të bashkë të me pjesë e remonti, apo jo, heq pjesët e që janë dëmtuar dhe pjesë të reja. Këto të fenomene ndodhe në trupin e njeriut në mënyrë normale. Por,
ajo që e realizon këtë autofagi është pikërisht agjerimi. Sepse gjatë agjerimit çfarë ndodh? Normalisht njeriu të jetoj, duhet marr ushqim. Ushqimet përbëhen nga ëmbëlsirat apo karbohidratet, proteinat, yndyrnat, uji dhe fibrat minerale. Burim i parë i energjisë janë sheqerat, të cilat merren në formë të ëmbëlsirave, o fruta perimeve, o të amidonit, patatet, gjitha këto që kanë sheqer. Ky është si druga e thatë që dhe zjarë në tukë në njeriu. Por, ka një kohë të caktuar të përdorimit. 4 orë vlen ushqimi i marrë i vaktit. Mbas 4 orësh, kjo glukozë harxohet nga truri që e ka të domosdoshme sheqerin e gjakut. Ky fenomen ndodhet gjithmonë në kontrollin e dy hormoneve kryesore, që është insulina, jo të ndëgjuar, flas, dhe një tjetër që është glukagon. Kur merr ushqim, shtohet provimi i insulinës, hapen furat për të ndjekur glukozën. Bie sheqeri, fillon punën hormoni tjetër, i cili ngacmon mërqin, ku është depozituar sheqer, si magazinat që kemi, apo si rezerva ushqimore që kemi në shtëpi. E një ta që ndodhë, hapet depua e glikogenit në mërqin, zbërthejt që të vazhdoj, se ndryshe, në rrasët dhe mungoje, në rrasët dhe veri sheqeri të bje një gjak në 60, njeri e katër nuk jeton më. Ndryshimet fillojnë që nga 80, 80 dhe 120 është sheqeri normal në gjakë. Kur grijet 120 fillon diabeti, kur bie në këtë fillon hipoglisemia e tyre. Pra, që bën vetë trupi njeriu është i pajisur me një sistem ose me një kalibrim enzimatik që i ngacmon sheqerin depozituar i cili del. Por dhe ky sheqeri depozituar në formë glikogjene harxhohet këtu. Agjerimi zgjat nga ora 4:00 deri në iftar. Atëre, po që bëhet me trupin, si rruhet kjo energji në përmjet agjerimit, që është një privim i detyruar i marrës e ushqimit, dy hormone që thamë, nxisin ndjenjen tani të yndyrnave dhe të proteinave, pra dhjamit. Dhjamit është në dhëtë në dy gjendje në trupin e njeriut. Dhëtë në gjendje e lidhur, si që është dhjamit bark dhe përreth organeve, dhe dhjami ose i ndyrnat në gjakun qarkullus, të cilat ndajnë në të mira dhe në të këqija. Dhe është bërë rejtë që ata persona që kanë agjëruar, deri në një muaj mas agjërimit, kanë predominim të ndyrnave të mira në gjakun. Pasaj, rase e përshin dietën, fillon prapë, procesin e parë, por këte e bërë agjërimi. Ose atë që ka vërtetuar shkencëtari Math Max Martson, ky shefi në shkencës së tash, sot në kushtet që vijet të rinjë një djatësi e shtuar, duja së mundet kërënësori të njeri u në pleqeri. Eshtë Alzheimer, në masin e njëzhuar, ose që mënduria e pleqerisë, që flaku bëhet se fëmija, ka të sregullime të sjeljes, sa ka në rritur familjar, në ka kërkuar vetë në mjekve që të realizojnë një vdekje të shpejt të tyre. Sa ta nuk e njofim asënën, në në njoj, ose ashtu po fëmijën e tyre. Sa në një rast, kam pasë shumë rastë për njëri, ne futëshim për të vizituar të shoqen, a i thoshe që pa keni në këtë gruar në dhomën time. Nxirën nga familja e mbandet livrën, pse kishte humbur psiqikën e ti. Atëre, shkencëtari ka zbuluar që agjërimi zgjatur, thot, mbron nga kjo sëmundje, në përmjet pengimit dhe krijimit dhe disa proteinave patologike në trurin e njeriut. Apo Parkinsonin, keni pari dhe njerëzit që dritën duar të qosh, që është në dy forma, një me dritje, një me ngritje. Janë me pasoja shumë të rënda për shëndetin dhe për familjen e ati personit sëmur. Qofë nga kostoja, qofë dhe nga dhimja, vuajtja, për njeri unë e vetë sëmur. A që këtë kura i nuk komunikon. A gjërimi ka vërdetuar kush këllistar, është i do mos do shumë për të mbrojt në këto sëmundje. Dhe nga praktika ime, këto sëmundje, unë i takoj shumë rallë tek besimtarët e moshuar. Mund tjetë në një ekscepcion në rallë. Po këshu janë për nëre ndryshime të këtë sëmurit që janë me hipertension. Dhe me diamosin të thame obezitetin, se shkojnë bashkë ato, diamosin, hipertension, diabetin. Tek ata që agjërojnë, të tëreja këto evitojnë. Hipertensionin sepse në trupin e njerëzit prodhohet një hormon që erit diureze, eliminimin e ujit në trupin. Dhe në përmjet nxjerrjes jashtë natrumit kripa gjelës,
që i jep shihen gjellës, ka dhe një ti që ngurëtëson në gjakur. Sa me lartë ti jetë përqindje e ti, aqë mund mërë taj në gjakur dhe mund bësh aksidente vaskulare, hemorajin cerebrale ose infarkt. Gjatë aqërimit, këj fenomen e kundibrojë, neutralizohet, dhe jam vërre ullje të shqipërve të tensionet. Po kështu obezitet, dhjami të për tha, i këmulluar në indet e trupit, që për e penges për zemën dhe për këto, në munges të energjis, dikjet në formë e disa, dhe kjo është zbulimi tjetër i madh, ketone që e ca substanca, me formimin e shqeqet një rrug tjetër. Vetë to ketone, ushqenjë trurin, por në gjithë të po, bërshka që të dikjet dhjamrat dhe proteinat. Në të një të kohë tani, një fenomen të reagirimit është dhe realitja i djatsis, cilësis i djatsis. Pleqeria është ma të patën dhe plekime që thamë, dhe njeri uruan vitalitet deri në kohët përfundimtare të jetës, si rezultat i agjerimit. Mjafton të kujtojmë për shumë, punën e disa organet. Për shumë zemrën, gjaditës e rreth 14 herë më pak. Kjo është shumë, dhe i e përmësit që e gjizës e zemrës, muskulit të ri për të jetë. Pra nga një anë është pushimi që merë qeliza, organet dhe trupit njeriu, dhe nga nga tjetër, gjatë agjerimit është konstatuar që shtohet prodhimi i hormoneve të trurit të hipofizës, të cilët ndikojnë që të rikrijojnë qelizat e reja, fije muskulare të reja, qelizat e vjetra janë shkatruar, janë eliminuar, dhe dati qelizat e reja, dhe po të shikosh agjerusit, dhe ata që farin amas, fityra e tyre, e një 60 veçari, mund t'ja kaloj dhe një 30 veçari. Apo, qot dhe afsia e ti kognitive të dhe njose, pikërish në sajt e këtyre fenomenet. Po këshu mëqia, mëqia kryon 6000 funksionet. Kur jep pushim gjatë agjerimit, atër e shën gjendet dhe i vetë pastrimit, të ri për të ri vetë vetër, por mëqia mësara, prodhon kjo verbes e kërimin antikorpëve, në detoksikimin e lëndve e lëmuse në trupin e njerë jodit. Përndaj, gjerimi ka brerat të mdoj. Po kështu kërzoro, komplet traktit digestit nga goja, bje në pushim. Dhe punën e parë që e përbalon me lëndët ma sistemi nërror është sistemi digestimit të lëndët. Stomaku bje në pushim. Duke rënë në pushim, ri për 3 vete. Prodojnë më mirë lëngjët trecit. Dhe mbrojët nga ulqera, nga kanceri dhe nga shumë së mundit të tjere. Po me kanceri, që sot është bërë fatal, për ashtu e jo se është një nërë vetëm e vdekjen, pasi të zeshka ku në dytë vdekjes, po është se ka shumë dhime dhe vojtë. Dhe, kur një njëri i thue që ti ke kancer, ose kura i futet në onkologi, me njerët për të si kur është për njës vodër, të këshumica e tyre, sa ka për tyre që u mbasin të në të gjithin me familjarët, zduan të një kohë, zduan të dhe mbaroj jeta. A që rëndësht, pse ndodhë? Kancer e ndodhë me një shumësim qërizor i pa kontroluar. Gjatë aqërimit, që thamë me? Sistemi imunitar ka një funksion të mbikëqyrjes imunitare, si që në rojët që ruaj në shoqëri, policia këto, ashtu janë dhe këto qeliza në trupin e njeriu, të cilat kërë janë të forta, e zbulojnë një qeliz kanceroze që është krijuar dhe e vrasin. Normalisht të njeri u qërkullojnë dhe 100.000 onkogen qeliza të cilat po të grupuar dhe po të shtohen 10 në fuqit të 9, kryojnë kancerin. Kur shtohen ato? Kur ka rënë sistemi imunitar të trupit njeri u. Nëse sistemi imunitar është të fort, i shkatrojnë pa organizuar, pa formuar kancerin. Pra dhe dhe sot që në starë të më dhejnë, në kushtet që kancerin sot për bërë shkaku dhuti vdekjes, me kaq vurdje dhe me kaq koste ekonomike, po mundohen të rekomendojnë agjerimin si një mjetë paralelus dhe gurus për kancerin. Pra, për gjithë këto të mira këtë thamë se mund të flasë shumë për këto, po të marrë shumë dhe gërratë. Jo vetëm që ja vlerë si obligim para Zotit në shpërbim të dhuratës madhe që na i ka bërë, në ka dhe njetër, me gjithë të mira, në ka dhe shëndetit, por dhe nga anë e miksore. Sa më pak i lache, sa më pak vizita miksore, dhe të akiso shqetë, këtu e ka vlerën agjerimit. Por tani, si tjetë një agjerim i sukses shumë të në tërë. Sepse, ka besimtare, për shumë kërë e zovat dje një shimpi një dërgoreshe, që thoshe, ka gra shtaciana, të cilat, jo, gra të kanë të përmushme të tyre,
Marrin preparate hormonale, thoshte, që të mos jetë përmbushur nga thymuaj, që të realizojnë agjerimin. Pra Zoti e ka lehtësuar dhe agjëruese të sëmurin, gratë shtatzanë, kur janë me fëmijë në gjikë, të sëmurin rënd, ka hektik, nuk e ka bërë obligim agjerimin, por e ka lejuar që për ata që janë sëmur lehtë, të agjërojnë disa ditë pas, nërsa për të tjerë kushtet që ka të bajnë ushqim disa persona, prandaj, pra, duke ushqyer në dëshirë e madhe që besimtari do të agjërojë të plotë, do të ketë dhe disa rregulla parasysh. Dhe rregulli bazë, mbasi, është përgatitja para Ramazanit. Sepse gjatë agjërimit vjerët e disa dhimbje koke. Dhimbje koke ndodh për dy arsye. E para, tek persona të cilët kanë pirë kafe shumë gjatë kohës jashtë Ramazanit. Tek ta që e kanë konstatuar këtë dhimbje koke në agjërimin e mbarshëm. Është mirë që me afrimin e Ramazanit ta paksojnë sa më shumë kafe, në çajra dhe mjetet e tjera të plotësuar të zakonin e ditës. Ose gjatë kohës që kanë dhimbje koke të agjërimit, mund tek ta ta shtojnë pak kripën, sepse gjatë Ramazanit thamë nga rritet e levinimit. Pra të bëjë këto dy prova për të mos e ndërprerë, por edhe asë mos e vojtu, për shumë se zhruhet Ramazanit. Mirë është që para muajit Ramazanit, e njeriu të provoj agjerimet e që quar e nga entja, tre ditët e netëve të bardha. Është bërë një studim në Gjermani dhe në Amerikë, ku është parë që gjatë tyre tre netëve, gjatë tyre tre ditëve, shtojnë aksidentet, të sëmurë shqetsohen më shumë, dhe plot probleme. Atëre që atëre i dërguar e allot ka thërë, agjerojnë këto tre ditë të jemi të qëndetëshëm. Pra, njeri u duke pregatitet dhe me agjerime e thamë të ndërprejme. Tjetër rëndësit ma dhe ka sufjurit. Vjetre që shumë agjerus, nga që kanë fjetë ndetë natën vonë, apo përhalë të ndryshme probleme, sepse jeda ka nevoja dhe veta, në mëgjes e neglizhojnë agjerime. Nuk është mirë. Pra arsye se ne thamë, ka disa orë që organizmi e toleronë, pa i dëmtuar shëndetit. Dhe thamë që depo e glikogjenës 10-12 orë, pase futën të tjere. Duke e kaluar afatit 24 orë, kjo është barë merën për agjerusit. Pra daj, është më mirë të vërë orë në zile, edhe të zgjohet qoftë një orë parë, apo gjysmore parë e dikonë, dhe e fillon në agjerimin në fillim që të hapet oreksit, se në disa rase dhe vërën e mundës e oreksit, me dy gota ujë. Unë e ka përmëndu shpesh këtë për emision gratë. Në njerë nga gotat shtrytë limon, një qerek limon, e pi, dhe tjetër, dy gota. Mas 3 minutash, qërë syfyrë. Në syfyrë tani, karatësi dhe se që përme, është mirë që të ketë proteinat lartë e femineve, si që është mishi. Bulmeti një, kosi i qumshti, veza, mishi, këto patatje, zije, arra nga frutët, hurma arabe, që të limoj dhe tretje në këtyre. Pra të marim ushim të atil, që të toleroj të tretjet më nga dalë në stomak, dhe të toleroj në mirë urinë. Pra është i domozdoshme. Personat zakonisht që nuk e, si domos në ta që janë nga fillimet, ose agjerusit fillestar, nga që neglizhojnë në syfyrë, nuk e qojnë do të dërë në fundë, muaj në Ramazanit si agjerim. Dhe privojnë nga kënaqësia e madhe, që ka një iftar pësaj, dhe në ditën e Bajramit, se dhjetë që kur ke pësuar në obligim, si studenti në provime, kur ka dhe provime dhe ka marrë 10, është shumë i knaqur ai dhe prindërit e ti. Dhe ai që mbanë Ramazan, kur ka agjëruar plot Ramazan, ka rënë të shëndetit, është i knaqur dhe ai edhe Zoti me agjërusin e ti. Prandaj ka rëndësi të madhe a ky agjërim, i filluar me syfyr. Gjatë ditës pasaj, në kushtet e stinës së nxehtë, me kësë edhe dita është i gjatë, temperaturët e larta, është mirë që t'i ruhet temperaturët e larta. Herë masere, në vëndet freska, të shplajt në ujë, prapë që të ruhej, kushtet samë fiziologike normale të trupë të njëri. Po kështu, tek një pjesë, të cilët nuk e kanë kryer mirë pregatitjet për Ramazanit, do dhe uria. Dhe kur ndodhë? Në orët që normalisht e i ka marrë ushqimin, për shumë në drekë, në orë kur vjenë në gjezi, në këto orë ndodhë, por kjo urije, asë njëri duhet më shqetsore, se është si valja që kalohë. Me njerë, kur vjenë kjo orar dhe organizmi
është përgatitur sipas bioritmit të provojë lëndë trece. Dalin këto mekanizma që thamë dytësore, fillon digjet dhe jamrat dhe proteinat. Dhe ato kthehen në burim energjetik. Pra është e kalueshme. Nuk duhet të shqetësohet për këtë. Tjetër asnjë më dhe ka dhe iftari. Iftari në shumë nga ne shkelet dhe provat. Të më dhe nga nga qëtë, sa ka shqetsime dhe sa dhe ullë, dhe rësira, dhe në të vjela. Jo, njeri unë duhet tjetë një nga gjera që disiplinë në gjëriti, është disiplinë e ushqyres. Asë njerë në prejrot të kalosh në mbi gopi, në më të ashtë qatë vjerë për para. Por nga momenti që e ke fyër uri, që e ke ndjera për një fyrë stare të gopis, atëre o e ndërprejt, o të rëmë ushqimin. Pa e kaluar në masë dhe thotë dhe gorizotit që një nga cilësit e besitave është nuk ullen të uritur, të pa uritur, dhe nuk hanë të te një gopër. Prandaj ka thënë që një të tretë në bushime në ujë, një me ushqim, një tjetë në rëvosh. E gjitha që vlenë kjo për iftarin, por ama në gjitha kohë dhe falja e teravive. Jam bërë studime dhe është parë që aktiviteti fizik është i domozdoshëm dhe për agjërusit. Pa agjërusit këtë aktivitet fizik e realizohet përmjet namazëve. Se ka dhe për tyre që agjërojnë në shtëpi tona kemi, që agjërojnë për nuk falje namazë. Ka numër dy gjëra. E para namazin e dim që është lidhja më direkte, një nga shtyllat më të rëndësishme të besimtarit. Dhe e dyta gjatë namazit, kontraktura muskulare, se ullër që të kryosh, dhe visë hargjohen energji. Energjia që kryohet, banë temperaturën normalet të tullit një rrëmë, dhe dikë thama do dhjamërë, si që kojë të saktuun që kanë qiko bezitet. Pra namazin është të mëzdoshme. Dhe një të bëjnë gjithë të realit në darë. Mas jacisë. Këto djekin atë glikogjenë, pra ato rezerva energjitike që u kryohet nga iftarit. Dhe realizojmë ruajtjen e shëndetit, se thonë ca që unë vërtet agjëroj, po prapë shëndoshet. Po shërë njerë nuk shëndoshet, po s'kryoj rezervë, si a i pasur. Po nuk dërdi lekë në banë që dëruar, nuk për është një pasur. Po i argjove, s'gjene lekë për të kushtyra me. Edhe këshu është një obizitetit. Duhet që në basë një acisë të falet teravija, sepse ajo përdjekin e kalorive të te përta që ka marë organizmë. Dërsa pjesën vitale e ruaj të vetë, homeostaza e njeriu të quaj, ose fluëri kalibrimi, ose kjo që tha. Mund të thash dhe parë thasim shumë, por unë ka që më ndodha të them, duke ju uruar dhe juve një Ramazan një agjerim të suksesu, si në drejtim të shëndetit të këshu dhe të përsosjes, të cilësive tona të mëdha njërzore, si shëmë që Zotin a ka caktuar të japim ne besimtarëve musliman. Selam aleikum dhe me agjerim të suksesu.